Unë kam qenë në shumë aksidente, por kjo është më të vërtet i rëndë dhe mendoj së është një nga aksidentet më të rënda që kam parë. Shefi policisë rrugore të stacionit policor Slavonski Brod, Franjo Galic ishte i pari që shkojnë në vëndin e njarjes, aty ku 10 dvetë vdicën e 24 u plagosën. Aksidenti rëndu registruan e qytetit Slavonski Brod të Kroacisë, rëthorës 6.20 të gjesit, kur autobuzi me targa të Kosovës vinde nga Frankfurt i Gjermanis drejt Prishtinës. Ajo përmbys në anta autostradës, në rëthana të paqarta, zëvëndë prokurorit komunal të shtetit në Kroacis, Lavko Prajnic, ka thënë se shoferi ka deklaruar se i kështë zënë gjumi për një moment. Në bord ishin 67 pasajgjerë dhe 2 shofer, ku njëri umbi jetë në aksident, 15 prej të plagosurve në gjëndit të rëndë dhe me së cilve një vajzë mitër, kurse 14 pasajgjerë dhe shoferi që ishe në timon u dërguar në stacioni policor dhe qytetit Kroat në pritje të akomodimi në një tjetër mjet për transport drejt Kosovës. Personi që shini në foto është Naser Sylmedaj, një nga viktima dhe aksidentit regjik. A ishte një nga shoferet e autobuzit dhe vetëm 30 minuta para në u largua nga timoni, për t'ja dhe në këtë dëtyrë kolegut, lajmi për vdekin e ti e bëri të ditur nipi. I pari që foli zyrtarish për situatën ishte shefi emergjensave kroate Damir Trudë. Nënd pasajjer dhe një shofer humbë njetën, 24 pasajjer u shtruan në spitalin Sljanovski Brod, ku ju dhanë dima mjekësore, 4 ju në nështruan në dërhyreve kirurgikale në moment. Ministri Shëndecis në Kroaci, Vili Beros në i deklarat për media tha se 15 prej të plagosur e rënd janë një gjëndi i jote mirë nërsa me sëtyrë është një vajzë e mitur.